Një projekt i Bashkisë së Tiranës ka parashikuar që në këtë lagjin e Kodërkamës rruga të zgjerohet deri në 11 metër, ndërkohë banorët e kësaj lagje kundërshtojnë pasi sipas tyre është bërë pa miratimin e tyre. Banorët e rrugës Guston Idoli në kryeqytet kundërshtojnë zgjerimin e rrugës me 11 metër gjerësi, pasi siç thon ata, zbatimi i projektit detyron prishjen e banesave të tyre. Rruga prej 300 metrash, ku banon 25 familje, për herë të fundit ka pasuar ndryshime në vitin 1987, ndërsa banorët shprehen se Bashkia e Tiranës ka nisur punën pa u konsultuar me ta paraprakisht. Kundër miratimit tonë është ky. Nuk pyeshin këta, ta them unë, nuk pyeshin këta. Këta nuk pyeshin fare, hiç, absolutisht. Ai vjen, thotë do shem këta, hajde atje. S'duan me ditë se çfarë po diet, çfarë po pernia. Projekti ndërtimit të rrugës parashikon prishjen e avllive dhe disa prej balkonave të banesave. Kjo banore e kësaj lagje kërkon zgjidhje nga bashkia, pasi bashkëshorti i saj është i paralizuar dhe prishja e shkallëve të shtëpisë sipas këtij projekti është një mundim për të. S'është normale. Tash i mundon prishje aty, ai thotë do të prish shkallët, do t'i bëj ç'a? Ç'a zgjidhje do t'i jap unë? Ç'a zgjidhje do t'i jap? Ku do ta nxjerr? Do shkoj ta vizitoj. Do ta nxjerr me karrocë, do ta bëj ç'a? Për çfarë duhet gjithë kjo rrugë? Banorët më tej akuzojnë Bashkinë e Tiranës për shpërdorim fondesh, pasi në arkun kohor të një muaji janë ndërruar dy herë shtyllat e ndriçimit. Para një muajsh bashkia pruri një firmë këtu. Edhe ndroi gjithë shtyllat. Komplet i ndroi shtyllat e vjetra e hoqi vuri treja. E bilesu për e pyte, ore zotni, po tim që do bëhet i farë urbanizimi këtu, pse i vini ju këto kotë më kotë, me një projekt i vendosin, jo dhe në kanë të një vendosin. Qytetarët e Kodërkamzës pretendojnë se janë ankuar pranë bashkisë, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje për zgjidhjen e problematikës së tyre.